Falënderimet, lavdërimet, adhurimet janë për Allahun xhalla shanuhu, salavatet, selamet janë për pejgamberin Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij, mbi të gjithë ne, mbi të gjithë ju që jeni mbledhur në këtë kubë të kësaj xhamie, që keni shtuar edhe më shumë madhështinë e saj me prezencën tuaj. I nderuari kryetari i Kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, mufti Naime Fenit Tërnava, një bashkëpunëtor, Derli Türkiye'mizden değerli hocamız Burhan İşleyen hocamız, hoş geldiniz hocam. Yunus hocam hoş geldiniz. Türkiye'mizden Murat hocamız hoş geldiniz. Sayın müşavirim, değerli kardeşlerim, muhterem büyüklerim, değerli prizren halkı, hocalarım, hafızlarım, hepiniz bu anlamlı gecede bizi yalnız bırakmadığınız için, hep beraber peygamberimizi anlatmaya, anlamaya ve inşallah yaşatmaya, hep beraber bir şeyler öğrenmeye geldiğiniz için teşekkür ederiz. Prizren İslam Birliği adına misafirlerimize, büyüklerimize şükranlarımızı arz ederiz. Të ndëruar cemaat, të ndëruar pranishëm, ju falenderojmë të gjithë për prezencën, ku sot në mënyrë shumë më të veçantë kemi në mesin tonë Myftiun e Republikës së Kosovës, Naime Fenit Tërnava, me bashkëpunëtor, gjithashtu një mysafir special nga Republika e Turqisë, zëvendës kryetarin e Dianetit të Turqisë, Dr. Burhan İşleyen Hoxha, dhe imamin e xhamisë Haxhi Bektash Veli në Ankara, Yunus Hoxhën dhe të tjerët. Dhe gjithë së bashku, inshallah, do të mundohemi që të e shpjegojmë, të kuptojmë, inshallah, të praktikojmë për jetës pejgamberit Muhammedit alayhis salam. Unë nuk du me uzgjat, do të mundohem që të bëj një lloj të udhëhecit të programit. Tani në të djathtën time është lexuesi i mirë njohur i Kur'anit Kerimit nga Ferizaji ynë, është Egzon Ibrahimi, i cili do të fillon këtë tubim tonin me lexim të ajeteve të Kur'anit. Urdhnoj ndër. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم
ليظهره على الدين كله
tek zonin për këtë lezim të mrekullueshëm. Allahu shpëlbyer për çdo shkollë që ka lexuar, na kënaqi dhe na gëzoi fort me këtë fillim të këtij programi. Tani për të lexuar një pjesë të Mevludit në gjuhën turke, në prezencë tonë kemi imamin ndihmës të xhamis Mati 2, zotri Bilal Gjoshkun, i cili një pjesë të Mevludit do ta lexojë në gjuhën turke. Hoxham, buyurun, Bilal Hoxha. Biri damından dik
Kabe gibi kıldılar beytin tavaf. Geldi huriler bölük bölük bu yüzleri nurundan evim doldu mu? Çevre yanıma gelip oturdular Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler onun gibi hiçbir oğul yaradığı cihana gelmiş değil. O senin oğlun gibi kadri cemil bir ana. Senden ol Hulki Hasan, o gelen ilmiyle dün sultandır, o gelen tevhid-u irfan kanıdır. Rahmeten lil alemin bir Muhammed Mustafa, hem şefi'an müznibindir Muhammed Mustafa. Vasfına bu resme tertip ettiler, hem mübarek nura tergib ettiler. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sıradı kuvvetle hemen. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura garp oldu semavatu zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima, hatta tenalu cenneten ve na'ima. As-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Coşkun për leximin e kësaj pjese. Tani për të në mbajt një ligjerat të rastit me kuptim, eftoj miftiun e Republikës Kosovës që të na drejtohet me disa këshilla, me disa fjalë të përzgjedhura enkas për ditëlindjen me vëlludhin e pejgamberit alayhis salam. Urdhoni me miftin. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'd. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Të nderuar vëllezër e motra, më lejoni së pari që në emër të Bashkisë Islame të Kosovës dhe në emrin tim si mufti i Republikës, që uroj juve edhe këtë ditë të ardhes në jetë si njeriu të më të dashur mbi sipërfaqen e tokës, që krijoi i madhi Zot, fshirës njerëzimit mbar Muhammedit alayhis salam. Sa herë që vjen ky muaj, sikur neve na shtyn, na motivon edhe më tepër që të rikujtojmë Muhammedin alayhis salam, të dërguarin e fundit. Njeriu i cili solli kondita për organizimin e jetës së individit, të familjes dhe të shoqërisë, pa dallim vendi, kohë, rase apo ngjyre. Sigurisht që rikujtimi i kësaj dite kur erdhi në jetë Muhammedi alayhis salam ka një domethënie të veçantë tek besimtarët. Ndaj edhe shumica absolute e besimtarëve anë këtë globit shtojnë në dhikër, në përmendje, shtojnë në salavate, shtojnë në lutje, në dua, mbajnë manifestime të ndryshme për nderë të kësaj dite, kaq domethënëse dhe kaq madhore. Sigurisht që për të folë për këtë duhet shumë kohë. Dari sa na e kemi kohën e kufizuar, duhet me njëherë që të fillojmë, pra vetëm përmendim disa pika. Me gjitha të, unë do të kthehem të një ajet i Kur'anit, ku Allahu Gjellëshan unë a thot, Kull bi fadlillahi wa bi rahmetihi wa bi dhalike faljafrahu. Qka do të thot, thuaj vetëm mirësisë Zotit Gjellëshan unë. Vetëm shirës e Zotit Gjeleshanuhu, ne në vazhdimi t'i gëzohemi. Kur jemi të fjala fadl, në nënkuptojmë mirësitë të madhit Zot që i ka krijuar në këtë gjithësi, por mirësitë që i ka krijuar dhe tek njeriu, veçoritë e cilësitë me të cilat e ka veçuar njeriu prej të gjitha krijesave të tjera. Dhe i ka bërë të mundur që njeriu, si krijesë vetëm mbi sipërfaqen e tokës, ta njohë, ta besojë Zotin Gjeleshanuhu dhe programin hyjnor ta marrë në brendësinë e shpirtit, të zemrës e mendjes, dhe aty ta priktojë, ta praktikojë edhe vetë si individ, edhe në familje, mirë po të mundohet jap kontribut edhe në masën e gjarë apo në shoqërinë tonë. Pastaj edhe mëshira. Kur nalemi tek mëshira wa bi rahmetihi, kuptohet se Kurani më së miri bëhet tefsir me vetë Kurani. Më pastaj Kurani bëhet mëshirë, bëhet tefsir me hadithet e Muhammedit alayhis salam. E Allahu Gjellëshanu po na thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." E ty o Muhammed, nuk të kemi përzgjedhur, nuk të kemi dërguar për gjë tjetër, vetëm se mëshirë, rahmet për njerëzimin e mbar, pavarësisht vendit, kohës, ngjyrës, rases e tjerë. Ndaj, këtyre nimeteve të Zotit Gjeleshanuhu, këti rahmetit të Zotit Gjeleshanuhu, le t'i gëzohemi, thot Allahu Gjeleshanuhu, në Kur'anin pamlartë.
Sigurisht që ardhja e Muhamedit a.s. në këtë jetë ka pasur pra shenjë edhe pra ardhjes së tij. Për të na mëson edhe Kur'ani, po e marr vetëm një pjesë të ajetit ku Allahu xhaleshanu thot tek Isa a.s. Ua mu beshirin bi Resul jeti min badi smuhu Ahmed. Unë pra ju lajmëroj, ju përgëzoj për një pejgamber që do të vije pas meje, që do të ketë emrin Ahmed, pra Muhammed Mahmud. Me një fjalë, 570 vjetë para ardhjes Muhammedit a.s. në këtë jetë, veç lajmëron, por edhe para ti që të gjithë pejgamber të Zotit Gjeleshanuhu, kanë lajmëruar për ardhjen e Muhammed Mustafas, si pejgamber i fundit, i përzgjedhur nga Allahu, apo prej Allahu Gjeleshanuhu. Vlazën të ndëruar, motrat të ndëruara, ne kur i kujtojmë ditëlindjen e Muhammedit alayhis salam, asnjëherë nuk na shkon mendja që këtë ta klasifikojmë një lloj adhurimi. Pra, në atë konotacion si që bëjmë Zotit. Asnjëherë nuk themi se kjo është fest, si kur që janë festat e bajrameve që i kem na. Mirë po themi se kjo është një punë e mirë, një punë e lejuar si pas të gjitha normave dhe konditave islame. Sigurisht që kur marrim dhe e shohim Muhammedin alayhis salam, shohim shenja paralajmëruese për ardhjen e tij, studiohet jeta e tij, pra edhe para ardhjes, edhe momenti i lindjes, edhe jeta e tij si fëmijë, edhe si i ri, edhe si i rritur, edhe koha e shpalljes, mirë po edhe vdekja e tij. E të gjitha këto në vete përmbajnë personalitetin apo shëmbëlltyrën e Muhammedit a.s. që është shëmbëlltyrë të cilën duhet ndjekur të gjithë besimtarët anëkën globit kudo që ata jetojnë. Lidhje me pequna me vludin, atë ditëlindjen, është folur shumë. Ndaj me ardhjen e kësaj dite, fatkeqësisht mesin e muslimanve tek një masë, në vend që ne të rrisim në tubime, të rikujtoj Muhammedin a.s., të motivojmë të rrit që ta dojnë edhe më shumë Muhammedin a.s., që ata t'i pajisim me mësime të shumë të islame rrëth vetë Muhammedit a.s., tashmë që edhe fitnja është bërë shumë lehtë në për Facebook e kodohen që fa në për internet, dalin dhe fillojnë edhe shkruaj njerëz të cilet jo kjo është bidat, jo kjo nuk ban, fillojnë fyrje, fillojnë sharje, gjitha to. Ne me aty në ju themi se islami nuk në ka mësuar të fym, nuk në ka mësuar neve të shajm, të urejm, por në ka mësuar që neve të thrasim në dinin islam, u dëru ila sebili rabbike bil hikmeti wal mëridhati hasana. Të thrasim në këtë fe me qëpar, të thrasim me urtësi e me këshila. Andaj, neve asësi, në asnjëherë, mirë, për në veçantë edhe gjatë një muje, nuk duhet të marrim që të rrisim në vetë, edhe nësa na fyjmë, ne t'i fyjmë, jo, asësi, por ne duhet kryer punën tonë, dhe nuk duhet të lejojmë që fëmijët tanë të largohen nga kjo begati kaq e madhe që ngërthen në vetë vetë rikujtimi i ditëlindjes së Muhammedit alayhis salam. Allahu Gjeleshanuhu e mori për sipër, ta quaj kështu, emrin e vetë Muhammedit a.s. ta bëj gjithëherë shqiptus nga njerëzit. Nuk ka moment në dynja që nuk shqiptohet emri i Muhammedit a.s. Asni se kanë dynja nuk mund të themi se jo, gjithëherë vazhdimësi përmendet emri i Muhammedit a.s.
Dhe ku qëndron arsyeja? Zoti Xheleshanu çfarë i tha? Wa rafa'na leke dhikrak. Ty o Muhammed, emrin tënd është fjala, e kemi ngritur në piedestal shumë të lartë. Me një fjalë, emri Muhammedit alayhi salam u lidh me emrin e Zotit Xheleshanu. Andaj nuk është asnjëherë pra e bollshme të themi vetëm apo të besojmë vetëm Zotin. Është e kot nëse e besojmë vetëm Zotin Xheleshanu, nuk e besojmë edhe Muhammedin alayhi salam dhe kushtet e imanit që kjo ne. Pra sa herë e bani kusht Allahu për të dëshmuar se jemi musliman besimtar, shprehen La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Andaj sa herë që përmendet Allahu Xheleshanu, përmendet edhe Muhammedi alayhi salam, si në dëshmi, ashtu edhe në lutje, në namaz e ku jo. Andaj neve duhet punojmë që këtë emër, emrin e të madhit Zot Xheleshanu, emrin e Muhammedit alayhi salam, ta bëjmë të dashur edhe më shumë tek fëmijët tanë, veçanti tek rinia jonë, që ata të jetojnë me Islam, që ata të rikujtojnë në vazhdimësi pra njeriu më me vlerë që ka ecë ndonjëherë mbi sipërfaqen e tokës. Ndaj Muhammedi alayhi salam pra është një shëmbulltyrë që ne duhet ndjekur. Shikoni, as lindja e Muhammedit alayhis salam, as vdekja e Muhammedit alayhis salam, nuk janë thjesht nuk mund të quajmë si lindje dhe vdekje e rëndomt. Pse? Sepse e dim, kur vjen Muhammed, kemi prapatën paralajmërime për ardhjen e ti. Momenti kur e Muhammed e zamu shëndritën edhe pallatën në Sham, e shumë gjanat e tjera. Por, çka do të thot edhe vdekja e ti? Shumë njerëz vdesin edhe shkojnë, edhe harrohen. Mirë po emri Muhammedit alayhis salam, asesi nuk harrohet, mbetit i lidhur me ke, me ymetin e ti deri në ditën e kiametit, kur do dalim prej kësaj dynjaje për të dhënë llogarin para Zotit Xheleshanu për angazhimet tona, për punët tona që i kemi bërë gjatë jetës në këtë dynja. Xhamatit nderuar, diçka duhet ta dim që të gjithë, se nëse ndonjë punë thjesht nuk e ka kryer Muhammedi alayhis salam, a priori nuk kemi drejt të themi se ajo është haram. Këto e kemi keq. Dhe kështu disa ende pra pa njohur edhe parimet kyçet islamit i japin vetes së drejt që neve të na quajnë bidatxhi, të na quajnë ku ta diun e çfarë. Por e vërteta nuk qëndron këtu. E vërteta qëndron në të vërtetën. Sepse përmjet këtyre shprehjeve disa nuk janë në gjendje ta kuptojnë veten e tyre, se po bën shkaktar që një pjesë të rinjëve tanë po i shtyn të largohen nga përmendje e Zotit, nga përmendje e Muhammedit a.s. Po i shtyn të largohen nga tubimet të tila si ku që ërsante, po i shtyn pra të largohen nga disa veprimet të cilat veç janë shumë do me thënse dhe janë dhe në to fitohet sevapi madhë kur ato organizohen që bashkarisht të rikujtojmë pra dhe vetë Muhammedin a.s. me këtë rast dhe të bëjmë lutje të përbashkëta. Muhammedi a.s. është shembull thash që duhet ndjekur. Dhe në kohën e Muhammedit a.s. shohim se Muhammedi a.s. nuk ka kundërshtu veprat e mira, edhe nësaj si ka urdhërua, edhe nësaj nuk i ka punuar. Na mësohet njëre se hynë në gjami Muhammedi a.s. dhe aty në gjami e Shejh Buhurejrën me disa shokë duke bërë lutje në gjami. Banin lutje dhe çfarë thonin në fund? Amin. Këtë nuk e kishte praktikuar Muhammedi alayhis salam. Mi po kur i pa i shikoj nuk e kundërshtoj. Çka do të thotë që e pranoj? E pranoj se është një lutje shumë e vend,
edhe pse në atë mënyrë s'kishte vepruar Muhamedi aleyhisselam dhe nuk ishte urdhëruar që të bëhet në atë mënyrë. Pastaj të themi se çdo risi në fenë tonë islame është bidat, sigurisht që është barazi me një ignorancë. Është barazi me një ignorancë. Po, ka njëherë po temi, ja, për shembull, Muhamedi aleyhisselam nuk ka ngranë buk me lukë, shembull po e marrë. Ka ngranë me dorë. Çfarë themi ne sot se nuk i ka bërë këto Muhamedi sa dhe kjo është haram të hajmë në me lukë? Shembull. Muhamedi aleyhisselam nuk ka hangër në tryezë, për shembull. Ne hajmë në tryezët. Themi se është haram të hajmë në tryezë? Me të vërtet, ignorancë në vete. Apo të themi për shemë Muhammed sa nuk ka përdor këtë teknologji. Themi që nuk e përdorim edhe ne. Nuk ka pas vetur aeroplana. Themi që edhe ne nuk duhet i përdorim këto. Po dikush po na thot, ja, po në rregull këto kanë të bëjnë me çështje të kësaj dynjaje, vetëm s'kanë të bëjnë me fe. Po mirë, neve të t'ju themi, hajde po pajtojmë edhe me ju edhe me këte po pajtojmë. Po hajde ta shohim edhe në fe diçka që nuk e ka praktiku Muhamedi aleyhisselam edhe nuk e kanë praktiku edhe Khulefa i Rashidin. Hajde shohim sa ty, çfarë ka dhe a duhet vepruar ashtu. Ne që të gjithë e dim për shembull se Kurani në kohën e zbritjes ka qenë i pa vokalizuar që themi ne. A ka qenë i vokalizuar? Jo. Ka qenë pa ato pikat që themi ne. Jo. Dhe për shembull Kurani nuk ka pas rregulla të tejvidit. Pejgamberi dhe shokët e pejgamberit alsam e kanë lexuar me tejvid, mirë po jo bazuar në rregulla, por të mësuar nga Muhamedi aleyhisselam. E tash, ma vonë për shembull është vokalizue, ma vonë Kurani kanë shkruar edhe ato pikat, për çfarë? Me qëllim që të lehtësohet leximi edhe për atyre të cilët edhe nuk janë arab, për atyre të cilët edhe nuk e njohen gjuhën arabe, po edhe nëse njohen gjuhën arabe nuk kanë mundësi ta lexojnë drejt, po të mos ishin këto që i banën. Atëherë kjo ka të bëj thjesht me sigurinë e Kur'anit. A të themi se këtë punë se ka bërë pejgamberi tash nuk e pranojmë nëse është risim fe? Sigurisht se jo. Me këtë dua të them se çdo punë që është e mirë dhe shkon në dobi të forcimit të islamit, ajo është e lejuar si par gjitha normave islame. Çdo gjë që shkon në forcimin e unitetit të muslimanve, ajo shkon në të mirë edhe shkon në mirë të muslimanve, atë duhet përkrahur dhe duhet ngritur lart atë çështje. Shkoni, është bërë sot, me të vërtet është e lehtë të fyhemi, mi po neve nuk është, ne nuk e fyhme asë. Po, okej, okay, ata mos të bojë, mos të organizojnë të bime të tila, letë thonë që farë dojnë, ama letë bëjnë zhurmë, ama të mos fynë, ata të cilët e kanë nga thelësia shpirtit, dëshiren, mullnetin, që në vazhdimësi ta përmendin edhe vetë Muhamedin a.s. jetën dhe veprën e ti. Për e një shembull konkret, ne gjithë e dim kush ka qenë e Bulehebi, e dim pra, ka qenë angjë i pejgamberit, po përmenet në Kur'an për të keq, të betje da e bile hëb, të vëtëb. Qëfar? Ju thafë që duar themi ne Ebu Lehebit, ashtu si ju kanë tharë. Po, e, kjo është për të manë armiku më i madhi Muhamedit a.s. E dini ju që ditën e hanë, ati lehtësohet denimi në zjarë gjehenemit. Pse lehtësohet? E dini pse? Sepse kur u lind Muhamedi a.s. dhe e lajmruan që ka lind Muhamedi a.s. të kishtë të vdekë baba, ma heret pra jetim, aj u gëzua. Dhe për hirë të ati gëzimi, që është gëzuar për ardhjën e Muhamedit a.s. në këtë jetë, kur u lind për kundër asaj, që ishte armiku më i madhi Muhamedit a.s. i madhi Zot Gjellëshanu ditën e honja lehtëson dënimin. E namër e vlazën,
E kem këtë dhuratë kaq të madhe që na ka dhënë Zoti Gjeleshanuhu. E kem këtë mundësi kaq të madhe që të jetojmë me Muhammedin alayhis salam. Po ne do ta rikujtojmë, na nuk e patëm fatin që e patën shokët. Ata njerëz që jetuan kohën e Muhammedit alayhis salam, ata patën fat të madh dhe pan netën kështu bashkërisht jetuan me Muhammedin alayhis salam. E ne nuk e patëm atë fat. Edhe pse kaluni 1400 vjet, ne e duam Muhammedin alayhis salam. Ne na rrjedhin lotët për Muhammedin alayhis salam. Ne e rikujtojmë Muhammedin alayhis salam në vazhdimsi dhe duhet shtuar në rikujtim dhe në përmendje të Muhammedit alayhis salam pra në vazhdimsi. Jave shpejt kalum pra 20 minuta. Megjithatë, ndëruar vëllezër e motra, në përshpit tuaja mos hezitoni, mbani me vlude me karakter fetar. Unë jam kundër me vludave që manifestohen me harame. Për shembull, një dhomë burre grasban, për shembull, edhe me vlude dhe rakitu, bën shkon, edhe shumë, edhe me vlude, edhe muzikë nuk shkon. Mi po nësë organizohet, ta manë si i ka hije një besimtari. Organizoni së është një punë shumë e mirë, sepse vetëm tubimi i muslimanve në mezvete është obligim. Leximi Kuranit është farz, pra neja është, dëgjimi Kuranit është farz, salavat bi Resulullahin është farz me ra. Të gjitha këto janë farze të cilat ne i praktikojmë tash me këtë tubim që e kemi organizohet edhe këtu në xhamin për që organizohet edhe anë e këndë globit. Vlazën dëruar, ishala Zoti Gjeleshanuhu në bën nasib që takuam edhe herave të tjera. E lusim Allahun Gjeleshanuhu bashkare që neve të na i falë gjinahet tona, mëkatet tona. Neve Zoti Gjeleshanuhu të na begatoj me të mirat e ti në këtë dhe në botën tjetër. Të na ruaj familje tona, të na ruaj imanin, besimin ton, të na ruaj fen ton, vatanin ton, të lidhemi edhe më tepër për fjalën e Zotit, për fjallën e Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe sigurisht që t'japim kontributin ton për sigurinë e vendit edhe më shumë, sepse i madhi Zot ka dashur që ne t'jemi këta që t'jetojmë këtë troje dhe t'jemi ne ata të cilët do t'japim kontributin ton për kumtimin e fjallës Zotit, zhërimin e fjallës Zotit, shpjegimin e fjallës Zotit, mbrojtjen e fjallës Zotit në këtë nën qelë ka qëtë bukur në Kosovë, ku i madhi Zot Gjeleshanuhu na ka krijuar dhe na ka bërë të mundur që të vazhdojmë edhe të jetojmë dhe kështu do të jetojmë me këtë fe, me këtë dashuri ndaj të madhit Zot, ndaj pejgamberit alayhis salam deri në ditën e kiametit. Wassalamu alaikum. Kam mallun zemër çemë dellon Çünkü
Çın şun kapa e şun kade cuvar Allahümme salli ala Muhammed Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim Allahümme salli ala Muhammed Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim Zaherce emrin umdadı joy Zaherce emrin umdadı joy Şun bürşünde diye bir tüdür goy Şun bürşünde diye bir tüdür goy Pasrul gıstında cifye doç koy Pasrul gıstında cifye doç koy Deri sazo diletme baş koy Deri sazo diletme baş koy Allahümme salli عليه وسلم
Deniz Alay Beybol Müezzin'in camisine katip tani pas se asaj që kënduan, recituan, lezuan të pranishmit kemi nderin që të ndëgjojmë zëvën shpëtarin e Dianetit të Turqis hoxhën e nderuar që ka marrë rrugë nga Turqia për të ardhë për të prezentu me ne doktor Burhan Işlem në gjuhën turke. Buyurun Sayın Hocam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Selamak Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Yaratan Rabbimiz, yaşatan Rabbimiz, sayısız nimetleriyle donatan ve bu nimetler içerisinde bizi İslam'la, imanla, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet kılmakla şereflendiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimiz bize iman etmeyi, Müslüman olmayı, Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a ümmet olmayı nasip ettiği gibi Müslüman yaşamayı, ümmeti olarak kalmayı ve Müslüman ve ümmeti olarak ölebilmeyi de nasip eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her birinize sağlık, selamet, afiyet, atifet ihsan eylesin. Evlerinize huzur, saadet lütfeylesin. Kazançlarınıza bereket, çocuklarınıza iman ve istikamet lütfeylesin. Sözlerimin başında size Türkiye'deki akrabalarınızdan, komşularınızdan, kardeşlerinizden selamları ulaştırarak başlamak istiyorum. Bütün kardeşlerimizin selamıyla beraber Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam gece kalkar, namazlarını kılardı, teheccüd namazına kalkardı. Kendisine farz bir ibadetti biliyorsunuz. Bir gece Efendimiz aleyhissalatu vesselam teheccüd namazı için abdest almak üzere gecenin yarısında sehere doğru dışarıya çıkmışken وَبِلْ اَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ Müminleri anlatırken Rabbimiz Celle Celaluhu كَانُوا قَلِيلًا مِنَ اللَّيْنِ مَا يَهْجَعُونَ Geceleri az uyurlar, seherlerde istiğfar ederler buyuruyor. Rabbimiz onun gibi seherlerde istiğfar edebilmeyi bizlere de nasip eylesin. Kalkmışken, dışarıya çıkmışken teheccüd namazına hazırlanmak, abdest almak üzere Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı takip eden sahabe-i kiramdan biri, fakir bir sahabi, evi olmayan bir sahabi, mescidin bir köşesinde fakir sahabiler için hazırlanmış Suffa'nın gölgeliğin altında kalan Ashab-ı Suffa'dan bir sahabi, Rabia bin Ka'b radıyallahu anh, bir testi suyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkmış. Su hazırlamış ona ikram etmek üzere. Kendinizi onun yerine koyun kıymetli kardeşlerim. Bir siz varsınız, bir de alemlere rahmet. Alemlere rahmet. Nebiyyü fekaleyn, insanların ve cinlerin nebisi, peygamberi, yaratılmışların en şereflisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam var. Gecenin yarısı yanınızda kimse yok, aranızda kimse yok. Sözünüzü, sohbetinizi bölecek ya da şahit olacak Allah'tan başka kimse yok. Siz varsınız, Hazreti Peygamber var Aleyhisselatü Vesselam. Bir anlığına kendinizi Rabia bin Ka'b'ın yerine koyun. Bir testi suyla Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna çıkıyorsunuz. Hazreti Peygamber Rabia'nın bir isteği olup olmadığını kontrol etmek üzere senni, iste benden, var mı bir isteğin diye soruyor. Var mı bir isteğin benden? Rabia bin Ka'b radıyallahu anh mürafekateke fil cenne ya Resulallah. Cennette sana refik olmak isterim. Cennette sana arkadaş olmak isterim. Cennette sana yoldaş olmak isterim. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ
ve şühedâ-i ve sâlihîn. Her kim Allah'a ve Peygamber'e itaat ederse, Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraber olacaktır. Ve hasuna ulaike rafika. Bunlar ne kadar güzel refik, bunlar ne kadar güzel arkadaş ve komşudurlar buyuruyor. Rabbim her birimizi peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle cennette refik eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Rabia bin Kâb, bunu isterim ya Resulallah. Cennette seninle olmak isterim. Efendimiz Aleyhisselam belki isteğini söyleyememiştir diye bir kez daha soruyor. Ev gayre delik, başka bir şeyin var mı? Bunun dışında da bir isteğin var mı diye üsteleyince, ısrar edince Efendimiz, huve zâke ya Resulallah, sadece bunu istiyorum. Başka bir beklentim, isteğim, talebim yoktur cevabını alıyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın, beni anlıyor musunuz bilmiyorum, inşallah çoğunluk Türkçe'yi anlıyordur. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu seninle cennette beraber olmak istiyorum diyen Rabia'ya verdiği cevap hepimizin bugün zihinlerimizde, kalplerimizde yer etmesi gereken bir cevaptır. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, فَاَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ. Secdelerini çoğaltmak suretiyle bana yardımcı ol. Secdelerini artırmak suretiyle nefsine karşı bana yardımcı ol. Peygamberle beraber olma isteği güzel bir istek. Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Sen şefaat eyle aciz kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. İlahilerini söylemek güzel. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. İlahilerini söylemek güzel. Gönül hun oldu şevkinden, boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu hicrana dayandım ya Resulallah. Eles bezminde dinmez bir figandım ya Resulallah. Cemalimle ferahnak etti yandım ya Resulallah. İlahisini söylemek de güzel. Ama başka bir şey söylüyor Efendimiz Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam'ı seviyorsan secdeni çoğaltacaksın. Başka şeriflerin desteğiyle söylüyorum. Peygamber Aleyhisselam'ı seviyorsan ahlakını güzelleştireceksin. Peygamber Aleyhisselam'ı seviyorsan ağzından yalan, gıybet, lanet çıkmayacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorsan kursağından aşağıya haram lokma, faiz, kumar, kul hakkı, kamu hakkı girmeyecek. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorsan güzel komşu olacaksın. Güzel evlat olacaksın, güzel anne baba olacaksın, güzel insan olacaksın, güzel çalışan olacaksın. Peygamber Aleyhisselam'ı seviyorsan güzel kul olacaksın. اَحَسِبَ النَّاسُ وَيُتْرَكُ وَيَّقُولُ وَاَمَنَّا وَهُمْ لَا يَفْتُفْتَنُونَ. İnsanlar iman ettik demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? İman ettik demenin imtihan edilmeksizin yeteceğini mi zannediyorlar? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيْعَلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيْعَلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Kendilerinden önce geçenleri imtihan ettik biz. Denedik ve sınadık biz. Allah iman ettim dedikten sonra imanına uygun yaşayan sadıkları da, iman ettim dedikten sonra imanına uygun yaşamayan yalancıları da ortaya çıkaracaktır. Allah'ım bizi imanına sadakat gösteren sadıklardan eyle ya Rabbi. İman imtihanını kazanan kullarından eyle ya Rabbi. Fedakarlık yapmaksızın, secde etmeksizin İman imtihanını başaramayacağımızın farkında olabilmeyi bizlere lütfeyle, nasip eyle ya Rabbi. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı camilerden yayıldı. Yüzyıllardır içerisinde Kur'an'ın okunduğu, secdenin yapıldığı, öğrencilerin yetiştiği, insanların ibadet ettiği güzel camilerden bir tanesindeyiz. Rabbim yapanlara, yaşatanlara, yaşatmak için gayret edenlere rahmet eylesin, razı olsun, memnun olsun. Daha nice güzel bu eserlerin toprağın imanının alameti olarak
bu yörelerde, bu şehirlerde ve dünyanın her tarafında çil çil kubbeler şeklinde yayılmasını, yerleşmesini, yaşamasını Rabbim nasip eylesin. Ama bir şey söylüyor Efendimiz Aleyhisselam. Kâbe ile konuşuyor bir gün, kıymetli kardeşlerim. Kâbe ile konuşuyor Efendimiz Aleyhisselam. Bize bir ravinin, sahabinin ulaştırdığına göre diyor ki Kâbe, ma atyabak ve ma atyaba rihak. Ne hoşsun, ne güzel kokun var ey Kâbe. Ma azamek ve ma azame hurmetek. Ne büyüksün, ne kadar büyük saygınlığın var ey Kâbe. Sen ne kadar büyük, ne kadar muhteşem, ne kadar hoş bir mabet, bir mescitsin, tevhidin merkezisin ey Kâbe. Ama arkasından bir şey daha söylüyor. وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَحُرْمَةُ الْمُؤْمِنِ اَعْظَمُ عَنْدَ اللّٰهِ مِنْكَ حُرْمَةً Allah'a yemin ederim ki, bir müminin Allah katındaki saygınlığı senden çok daha büyüktür ey Kâbe. Her birimiz, her biriniz kıymetli kardeşlerim, tek tek Allah katında Kâbe'den daha kıymetlisiniz. Kâbe'den daha kıymetliyiz. Allah'ın Kâbe'den daha kıymetli gördüğü bu bedenler harama uzanmamalı. Bu bedenler ellerin, ayakların, gözlerin, kulakların konuşacağı güne hazır olarak gitmeli kıymetli kardeşlerim. اَلْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلٰى اَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا اَيْد۪يهِمْ وَتَشْهَدُ اَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ Elleri konuşmaya başlar, ayakları yaptıklarına şahitlik eder, ağızlar mühürlenir buyuruyor Rabbimiz. حَتَّى اِذَا مَا جَاءُهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَاَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ Allah'ın huzuruna gelince gözler, kulaklar, deriler zalimlerin yaptığına şahitlik eder. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا İnsan dili açıldıktan sonra derisine kızar. Niye aleyhimize konuştunuz der. اَنْتَقَنَ اللّٰهُ الَّذ۪ي اَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Ellerimizin konuşacağı bir gün var önümüzde. Gözlerimizin, kulaklarımızın, ayaklarımızın, parmaklarımızın, derilerimizin konuşacağı bir gün var önümüzde. O gün yer yarılsa yerin dibine geçseydim dememek için. O gün ah keşke ya leyteni tehaztu ma'ar rasuli sebila. Keşke peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Keşke onun peşi sıra gitseydim. Keşke ahlakını yaşasaydım. Keşke çocuklarım onun sevgisiyle yetişse büyüseydi. Keşke ne dünyalığım, ne makamım, ne mevkim, ne şanım, ne şerefim, ne şöhretim olsaydı. Ama peygamber aleyhissalatu vesselama komşu olacak bir akıbetim olsaydı diyeceğimiz gün gelmeden önce bugün Efendimiz Aleyhisselam evlerimize gelecek. Efendimiz Aleyhisselam gönüllerimize gelecek. Efendimiz Aleyhisselam şehirlerimize gelecek. Efendimiz Aleyhisselam sokaklarımıza gelecek. Efendimiz Aleyhisselam ticaretimize, alışverişimize gelecek. Yani o nasıl oluyorsa, o nasıl yaşıyorsa, o nasıl yaşadı ve tavsiye ettiyse öyle yaşamak, öyle olabilmek için gayret edeceğiz. Rabbim öyle bir hayat yaşamayı lütfetsin ki akıbetimiz onunla beraber olsun. İn kuntum tuhibbunallaha fettabi'uni. Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor Peygamber Aleyhissalatu vesselam. Öyle söylemesini istiyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Rabbim ona uyabilmeyi yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum ve ona uyup uyunca da Rabbimizin sevgisine mazhar olabilmeyi, günahlarımızı bağışlamasına mazhar olabilmeyi, razı ve memnun olduğu bir kul olabilmeyi, cennet ve cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Sinan Paşa Camii'nde bir araya geldiğimiz gibi Rabbimiz Celle Celaluhu mahşer meydanında onun livaul hamdinin altında Kevser havuzunun etrafında onunla birlikte buluşabilmeyi, cennette hemcivar olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim her birinize maddi ve manevi sağlık, selamet, afiyet ihsan eylesin. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Allah razı olsun. Buradaki %80'i Türkçe anladı hocam. %20'si artık gönülden anladı. Şimdi ise
Efendim deray zaven smiftini tursiz un eşkurtimiş ten pikat şkurt radukatseki seçkan nafa hoca. Falenderojm Allahun që na ka bërë nga ümmeti Muhammedit alayhissalam. Zoti na dha shëndet, qetësi, prehje në familjet tona. Ju kam sjell juve nga Turqia selamat e vëllezërve dhe motrave tuaja. Pejgamberi alayhissalam kur zgjohej natën për namaz, një natë e kujtoi ajetin ku i tha ka nga ata të cilët kërkojnë falje gjatë natës dhe disa ajete tjera të cilat i ceki. Një natë një shok i tij nga ashabu Sufet, e cilët kanë qenë, e përcolli pejgamberin alayhis salam, shkoi pas tij dhe i tha atij që a ke nevojë të të jap diçka, të të ofroj diçka. Pejgamberi alayhis salam e pyeti atë, derisa ky po i çonte një testim me ujë atij. Përgjegjja e atij ishte se nuk kishte nevojë diçka tjetër posa që të jetë në xhennet me pejgamberin alayhis salam. Pak më vonë ai e pyeti edhe një herë se ndoshta nuk e ka kuptuar aq sa duhet rëndësinë e pyetjes që e bëri pejgamberi dhe i thot don diçka nga unë. Përgjigjja e dytë ishte po ashtu e njëjtë dhe në këtë mënyrë pejgamberi alayhis salam tha shtoj sejdët dhe më shoqëro mua në sejdë sepse kështu do të jesh në xhennet me pejgamberët, me të sinqertët dhe me besimtarët e mëdhej. Kjo përgjegje e pejgamberit vërtet është shumë një përgjegje e shkëlqyer. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam e lexon edhe ajetin hoxha ku thot nëse e doni ju Allahun po e dashët Allahun bind ju pejgamberit alayhis salam sepse me këtë bindje juve Zotit do t'ua fal mëkatet dhe se do të futeni në xhennet. Mesazhi pejgamberit alayhis salam u shpërnda pikërisht nga xhamit dhe ne tash jemi në një xhami shumë historike nga xhamia e Sinan Pashës. Një ditë pejgamberi alayhis salam po fliste vetvetiu me Qaben ku i tha o Qabe sa e bukur që je, sa e mira që je, një sinqeritet dhe iman të madh, domethënë kishte ai ndaj Qabes dhe një sinqeritet dhe iman i Qabes do të thotë i një personi do të thotë se është më i vlefshëm se sa e gjithë qabeja. Kështu që Allahu inshallah neve do të na bashkojë në ditën kur do të japim llogaritë të sinqerta para tij, ashtu sikur se jemi takuar këtu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا Ooh.
Nahnu evliya هو السميع العليم.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين فاكتبنا مع الشاهدين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب إلهي يا ربي إلهي يا ربي şu mübarek günde, şu mübarek saatte ellerimizi açtık, huzuruna geldik, diz çöktük, amin diyoruz. Ya Rab, açılan eller yalnız semaya değil, senin la mekanınadır. Bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Okunan Kur'an-ı Hakimleri, Mevlid-i Şerifleri, salavatları, dua ve niyazları. Ya Rab, Kur'an-ı Hakiminde buyurduğun üzere, Bismillah,
فتقبلها ربها بقبول حسن. Ayet-i kerimesinin sırrına mazhar eyleyerek en güzel şekliyle makbul eyle Allah'ım. Allah'ım, okunan bu kadar Kur'an-ı Hakim'den, getirilen salavat-ı şerife, dua ve niyazlardan, amin nidalarımızdan, hulusi niyetlerimizden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat, hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan güneşi, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ve temiz ruhuna hediye ediyoruz. İsal eyle ya Rab. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem'den, son peygamber, hak peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar sayıları ve isimleri sence malum, ne kadar peygamberan-ı izam ve rusul-i kiram aleyhimussalatu vesselam efendilerimiz gelmiş geçmişse, cümle enbiyanın, bütün peygamberlerin ruhuna hediye ediyoruz şefaatlarına nail eyle ya Rab. Yaşamaya çalıştığımız İslam'ı, okumaya gayret edip anlamaya çalıştığımız Kur'an'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ve hasaten bugüne bizlere kadar ulaştıran, başta Ali Ezvacı Tahirat, Ashab-ı Kiram, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in, Eimme-i Müştehidin, Rıdvanullahi Teala Aleyhim Ecmain Hazretlerinin ruhlarına, bizlerin yetişmesinde emeği geçen bütün hocalarımızdan ahirete irtihal edenler ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rab! Din, vatan, mukaddese, namus uğruna canı feda eyleyen bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rab. Gazilerimize şifalar ihsan eyle ya Rab. Allah'ım, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı anmak, anlamak, onun ümmeti olmakla iftihar edip farkına varmak için Mevlid gecesi tertip eyledik. Bu gecemizi cümlemiz hakkında hayırlı, mübarek eyle ya Rab. Bizleri kendine layık kul, Habibi Edibine layık ümmet eyle, tabi-i sünnet eyle ya Rab. Günahlarımız çok, sana açacak ellerimiz, sana varacak yüzlerimiz yok. Ancak biz günahkarız, aciziz, mağduruz, fakiriz. Sen zenginsin, verensin, sahibimizsin ya Rab. Huzuruna geldik, cümlemizi buradan ayrılmazdan evvel mağfurin diye müjdelenen, affedilmişler kubbesine dahil ederek affeyle ya Rab. Allah'ım, evlatlarımız, nesillerimiz sana emanet, koru onları. Her türlü yanlıştan, ahlaksızlıktan, kötü yoldan, kötü arkadaştan, imansızlık tuzaklarından muhafaza eyle ya Rab. Nesillerimizi ilimsiz, irfansız, imansız, Kur'ansız bırakma ya Rab. Allah'ım, bizlere dünyada iyilik, ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Yevmi kıyamette de Peygamber Efendimizin açacağı ham sancağı altında, aynı bugün buraya toplandığımız gibi Peygamber Efendimizin sancağı altında cennette toplanmayı, cemaline erişmeyi cümlemize ikram eyle ya Rab. Peygamber Efendimizin ikram edeceği Havz-ı Kevser'den içip bir daha asla susamayacaklar kervanına cümlemizi dahil eyle ya Rab. Bu vesileyle ümmeti Muhammed'in tüm hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına ödeme kolaylıkları edalar ihsan eyle ya Rab. Allah'ım, gök kubbelerimizden bizleri ifade eden, sembol ifade eden bağımsızlığımızı her zaman daim eyle Allah'ım. Minarelerimizden ezanı dindirtme, gönlümüzden imanı sindirtme, ağızlarımızdan ismini bitirme ya Rab. Bizlere dirlik, birlik, kardeşlik ihsan eyle.
ümmet şuuruyla bir araya gelmeyi, gönülden birleşmeyi, kardeşçe yaşamayı bu aziz ümmete lütfeyle ya Rab. Allah'ım, bugün burada acizane fakat halisane yapmaya gayret ettiğimiz duamızı Kâbetullah'ta, Ravza-i Mutahhara, Mine, Müzdelife, Arafat gibi mübarek yerlerde yapılıp müstecab olan duaların arasına dahil ederek makbul eyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi mardana ve arham mevtana ve tahhir kulubana ve stur uyubana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha. Murat Alkan hocama teşekkür ederiz. Şimdi Müftü Bey bir teşekkür edecek konuşma. Të ndëruar xhamatli, rozmeri është edhe për këtë pak. Të ndëruar xhamatli, më lejoni që në emër tuaj të falenderoj prezencën e zëvendës kryetarit të Dianetit të Turqisë dhe delegacionin shokë që e përcjellin. Njëherit të lutem Zotin Gjeleshanu që të shpërblej me të mirat e tij. Türkiye Diyanet İşleri Başkanı Yardımcımıza ve ekibine ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederiz. Allah razı olsun kendilerine. Parivu edeshërët falenderoj edhe popullin vlad Turk. Huzurunuzda Türk kardeş halkımıza da şükranlarımız. Dhe çeverin Turke. Türk hükümetine. Në veçanti Diyanetin e Turqis. Özellikle Türk Diyanetine. Dhe shumë organizata tjera për ndihmën që ofrojnë Kosovës dhe bashkësisë islame. Ve Kosova'ya ve özellikle İslam Birliği'ne yapmış oldukları yardımlardan dolayı teşekkür ederiz. Elü Zotin që të shpërblej me të mirat e ti në këtë dhe në botën tjetër. Rabbim dünyada ve dünya, diğer dünyada güzellikleriyle ihsan eylesin. Taş mundemi me hynë namaz, mas i që pakemi vonë të apajni kametin, me zinat dhe...